Përshëndetje të ndëruar shikues, edhe sot po takohemi në familja ime për të trajtuar edhe një temë të radhës që gjithsesi fokusi ynë pra janë fëmijët. Sot do flasim për deficiti vëmendjes dhe çrregullimi hiperaktiv apo ndryshe ADHD, është pra një çrregullim i shëndetit mendor që mund të shkaktojë nivele mbi normale të sjelljeve hiperaktive dhe impulsive. Në veçanti, kjo vërehet tek fëmijët, por nuk neglizhohen edhe të rriturit. Andaj, në kuadër të informacioneve pak më të mëdha që do të kemi mbi ADHD-n, do të bëhet edhe një konferencë ndërkombëtare, por e trajtuar në mënyrë pak më ndryshe të shohim se me qemi në epokën e teknologjisë, çfarë mund të bëjë dhe si do të ndikojë edhe trajtimi përmes teknologjisë tek ADHD. Këtim do të trajtoj me dy tëftuarët e mija, do tjetë doktoresha Zana Himeri, organizatore e konferences, dhe do tjetë Delvina Krasnici, psikologe. Nuk do të mungojnë edhe dy materialit të përgatitura, njëra ka të bëj me këshillën që do e nisim edhe këtë edicion, tërsa në pjesën e dy do të mund të shini se aktivitetet fizike mund të ndikojnë në jetën tonë të përditshme në përgjithsi, por edhe të trajtojnë shumë probleme. Andaj, juftoj të jeni me ne, takohemi pas pak. Përshëndetje, unë jam Arbenita Agashi, estetiste kozmetologjisë. Sot do të flasim në lidhje me këshillën për mirëmbajtjen e fytyrës në bazë të ushqimeve. Përpas skin care rutinë të produkteve që kemi përdorë, atëherë rol të madh ka edhe çfarë ham. Reduktojni ushqimet që kanë karbohidratet e larta dhe yndyra të larta. Afrojni afër ushqimeve dhe konsumoni ato ushqimet organike. Largohuni nga fast food dhe nga lëndjet e cilat janë të gazuara. Jemi tashmë në studio të ndëruar shkuas, është koha të nisim bisedën pra për deficitin e vëmendjes dhe çrregullimi hiperaktiv, apo në ndryshe njësi ADHD. Në kuadër të informacioneve mbi këtë problematik, tashmë ka filluar edhe një konferencë të mbarë, do të zgjohet të dy ditë, por të gjitha detajet unë kam të ftuarat që do të na japin pak më shumë informacione. Mirë se erdhe, përshëndetje. Mirë se gjatëm, faleminderit. Faleminderit. Jeni të mirë se ardhura. Do të jetë një sjan nga ju fillimisht me na tregu se çfarë është ADHD-ja. Po, mirë, jeta më së pari faleminderit për këtë hapësirë kohore që më trajtoni temë të tillë. ADHD-ja është një çrregullim neurozhvillimor i cili shfaqet më së tepër me të fëmijët, edhe paraqitet me hiperaktivitet, edhe çrregullim të mbajtjes së vëmendjes. Kjo temë nuk është folë në Kosovë më herët, por është shumë e rëndësishme me cik që asnjëherë nuk është kap në qasjen holistike të kësaj teme, dhe kjo është çka na po synojna me bë tash përmes edhe organizimit të kësaj konferencës internacionale. Po. Tash më ka filluar konferenca, është dita e dytë sot, na tregon pak për përmbajtjen. Po. Ditën e parë konferenca ka pas katër punëtori, të cilat kryesisht kanë pas po bazohem mas pari që konferenca, titulli konferencës është ADHD-ja në epokën e teknologjisë. ADHD-ja ka ekzistu gjithmonë, këta të hemi me pas parasysh. Edhe gjithmonë truri ka qenë njajt, na për të risa po thojna që është qregullim neurozhvillimor, na për cekim, vese për cekim që ka të bëjmë... Që ka të bëjmë me trurin. Mirë po në aspekt evolutiv, më herët, pavarësisht të eksistimit të këti qregullimi, qasja, faktor të jashtëm ambiental kanë qenë ndryshe. Tash të pas parasysh që jemi në një epokë ku teknologjia vetë ka marrë hove dhe më nuk është zgjidhje me eliminu teknologjinë prej jetës sonë, është zgjidhje me përdorë si faktor pozitiv në... Si ta përdorim në këtë problematik realisht, çfarë ndikimi ka? Po pikërisht për këtë arsye edhe punëtorit janë gati se krejt të orientume në përfshirjen e teknologjisë në këtë temë. Një prej punëtorive ka qenë biologjia e ADHD-s. Na kur po themi biologjia e ADHD-s, kemi me dalë pikrisht në diçka që s'ka të bëjë hiç me teknologji. Mirë po, qasja e trajtimit të këti punëtorie ka qenë ku na i kemi shpjegu disa forma të përdorimit të teknologjisë në studimet biologjike të cilat munden mu bë për hulumtimin e ADHD-s. Këto krejt duke i marë parasysh variablat të cilët mund më studiu të modelet shtazore ose jo, përshkak se normalisht na e dim që studimet kualitative nuk munden më bërë në njerës, përshka që etike, bëhen në modelet shtazore. Mirë po modelet shtazore jo gjithmonë na japin mundësin që më
që me u bo ato matje të atyre variablave, për këtë arsye ekzistojnë qasje të ndryshme të teknologjike të cilat na i mundësojnë hulumtimin e këtyre. Puntori tjetër ka qenë edhe vlerësimi i simptomave të ADD-s për mes gonogodhës trupit, i cili ka me ndihmu shumë pjesës profesionale të Kosovës, specifikisht psikologëve, për me marrë një qasje pak ma të hapur edhe pak ma shumë një hurim bi edhe hulumtimin e këtynve qështjeve, jo veç diagnostikimin edhe trajtimin e tyre, po duhet edhe me ditë që profesionisti shëndetësori, me identifiku, lëmije, duhet me marrë ekstra informata prej prej punës të ti praktike që e bërë. Do flasim edhe shumë qëka tjetër, të flasë pak edhe me Delvina, më nga të rëgu Delvina sa loje të ADHD-s i kemi. Ekzistojnë tri loje të ADHD-s, të më thanë qërregullimi i vëmendjes, hik për aktiviteti dhe agresiviteti. Të qërregullimi i vëmendjes, mëj me cikë, për shambull që fëmijet me ADHD, shpesh herë i harrojnë detyrat, nuk ju përbohen rutinës të shkollës, ose rutinës të shtëpisë. Ndërsa të agresiviteti dhe të hiperaktiviteti, mundemi me thonë që fëmijet në shkollë nuk mundën me mbajtë radhën si duhet, nuk e ndëgjojnë mësusën, shpesh herë dhe nuk i kushtojnë rëndësi qka thëtë mësusja në shkollë. Po ka edhe faktor tjerë, dhe më thonë që ndikojnë, për shembull janë faktorët biologjik, neurobiologjik, faktorët psikosocial dhe faktorët gjenetik, që të më thonë faktore gjenetik jenë dër arsyet kërësore, predispozita që njani prindë, të më thonë, u kanë me qëregullim të vëmendës dhe hiperaktiviteti, predispozita që me pasë dhe fëmija këtë qëregullim, është ma i masë të të fëmijet e tjerë. Po jo zdo herë, a? Jo zdo herë, e cikim që jo zdo herë, po mundën me qenë, 5-8 herë mundën me qenë. Si trajtohet realisht, si trajtohet, si mund të identifikojmë që fëmiju yn ka, për shambull, qërregullime? Identifikimi fillimisht fillon pej prindit ose prej mësusëv, sa të i hasin vështërësit e para në shkollë, vazhdojnë derit e nanë në qandër, që është qandra për shërbime humane dhe zhvillim. Pastaj bëhet vlerësimi ati fëmis, pastaj fillon trajtimi, dhe më thonë përpilohet një plan për se cilin fëmi, që e dim që për shambull jo se cilin fëmi është i njejt, përpilohet plani individual për se cilin fëmi, caktohen objektivat të cilat dhëtë më kry në gjatë qasaj terapi, në gjatë qasaj seance, pastaj është terapia me psikolog, që dhe më thonë për mes seanca psikologjike, trajtohet ai fëmi, shpesh herë është dhe mund të përdorim edhe medikamente të cilat e ndimojnë, do më thonë, që regullimin e vëmendjes, por këto medikamente, do më thonë, doza ose cilat medikamente, është personi adekuat, do më thonë, psikiatri që i jep, edhe vazhdojmë kështu me radhë. Mirë. Të kthehemi pak tek fëmijët, tek mosha që jam të prekur, ju e thatë pak më herët që fëmijët, po a mund të shfaqet një problem i tillë edhe pas në adoleshencë, për shembull, apo kur të rritet, nëse nuk është trajtuar me kohë? Delvina veç e ciki që një prej faktorëve pse vjen deri te ky çrregullim është edhe gjenetik. Studimet që janë bërë te binjakët kanë treguar që 75% të binjakëve ose kanë pas të dyja ADHD ose jo edhe të tjerët, ka pas mundësi që njani me kanë me ADD dhe tjetëri jo. Pse po ndodhë kjo është pse ADD-ja nuk trashëgohet me vetëm një gjenë, do me thonë nuk është trashëgim monogenik, është poligenik. Trashëgimi një sëri gjeneve ndikon që me u shfaqë në fenotip edhe me u shfaqë simptomat. Do me thonë mundet edhe me qenë partës i atyre gjeneve, mirë po nuk është shfaqë. Këto krejt janë hulumtime në ahirë, si të theme, se ende nuk janë të verifikuara 100%, për këtë arsye ka edhe shumë polemika mes, apo ndikon me te për ambienti, apo ndikon me shumë genetika. Mirë po, deri tash, ne venam betet të bazohem në hulumtime që i kemi edhe dojemi ta kemi parasysh edhe pjesën genetike. Kur po thomë genetike, i bje që fëmija lindë me këtë qërëgullem. Por, normalisht, në një moshë të caktuar. Nuk mundemi me i vrejt simptomat që janë të hiperaktivitetit apo të mos mbajtjes e vëmendjes, kur fëmijas nuk ka fillu me fol, hala nuk mundet me ullë, me qëndru ullë, mas pare, ka përshkak se sistemi nervor, kur fëmija linë nuk është plëtsisht i zhvilluar edhe kërkan kohë për me zhvillu potenciali ti maksimal.
Për këtë arsye, fëmijët në moshën që fillojnë të ecin, të flasin, shfaqin simptomat e para të ADHD-s në rast se janë të prekur nga këtë rregullim. Mirë po, jo gjithherë kuptohet prej prenderve, kjo në formën e duhur, për shkak se na vetë kemi në rrethin tonë shumë shpesh ku thonë që e kam fëmijë shumë të lasdrum, shumë i gjallë, jo gjithmonë është veç i lasdrum një fëmijë ose veç i gjallë. Edhe duhemi me pas gjithçysh parasysh, nëse po e shihni që fëmija juaj është super hiperaktiv, jo gjithmonë është veç kurreshtje. Nëse fëmija juaj që të kurreshtja nuk po mundet me e bëa përmes një bisede me ty ose diçka tjetër, po i duhet ka kurreshtje, por nuk e dërkan deri në fund as një bisedë, as një diskutim, as një detyrë. Atëherë duhet me hulumtu. Të udhëzohemi dhe të referohemi te dikush që mundet me na ndihmu, pse është të ndodhë kjo? Jo gjithmonë është pasoja ADD-s, këta dohemi me pas parasysh, krejt senet që piflasim ne, janë krejt në aspekt të përgjithshëm, edhe ka qaq shumë faktor të jashtëm të cilët na i pamundsojnë neve me dhani përgjigje specifike përmi një temë kaq të përgjithshme, mirë po kjo është në një përqindje shumë të madhe është e zakonshme që kjo me ka në rrugat që duhet më ndjek. Doja të di edhe pak tek metodat, a jenë avancu metodat i trajtimit të kësaj problematike. Meq edhe konferenca ka të bëj me teknologjinë. Po, sigurisht, dhe më thonë metodat veç qëta herë ma shumë po shtohen edhe po avancohen, dhe më thonë jenë edhe disa teknika që mujna me zhvillu, dhe më thonë nëse me trajtu këtë shregullim, është terapia lojës, terapia artit, që përmes vizatimit ose përmes teknikave ndryshme, fëmija mundet me afsu edhe afsi tjera, dhe më thonë edhe në aspektin emocional që fëmija, se në zakonisht e dim që ADHD-ja, për cilët gjithmonë dhe me një çrregullim tjetër, siç është çrregullimi i ankthit, çrregullimi i sjelljeve, çrregullimi i keq ushqyerjes, përmes terapisë së artit edhe përmes terapisë loje, mundemi të përmirësojmë simptomat e ADHD-s. Te një fëmijë, të thotë. Mirë, ne kemi një material të përgatitur, realisht ka të bëjë me sportin, edhe aktivitetin fizik, që besoj që ndihmon në të gjitha problematika që ne mund t'i kemi. Andaj është Blerina ajo që është përkujdesur për këtë material, të shohim bashkë, rikthehemi për të vazhduar bisedën. Qëndrimi në shtëpi. Ndonë se relaksues për gjatë një fundjave, mund të bëhet pak sa të stresues për mendjen e trupin. Shkëputja e gjatë nga stili i zakon shumë i jetës, bën që të ndjehet nevoja për pak aktivitet fizik. E rëndësia kësaj të fundit është të jetë thelpsore për një shëndet të mirë. Si individ jemi të krijuar që të jemi lëvizur non-stop. Do të thonë njerëzit nuk janë krijuar në asnjë mënyrë që me qenë pasiv gjatë tërkohës. Prandaj çdo aktivitet fizik që ka të bëjë me angazhimin e sistemit kardiovaskular është i duhet të jetë mirëpritur në mes të ardhmen. Prandaj pilates të hyn këtë aspekt, pilates reforma është ushtrim unik mund të them, edhe që komplimenton këtë pjesë, do të thonë aktiviteti fizik. Ku prej kohës pandemisë, dhe më thonë post-pandemika e pjesa periuda, ka pas një fluks madh të interesimit, dhe më thonë, për aktivitetin fizik në këtë pjesën e wellness, që i themi ne. Në tre herë të javës, ata që vinë për të ushtruar reformë pilates këtu, janë gojë në numër. Ndërsa ata që janë fillesarë në këtë lloj aktiviteti fizik, në fillim edhe duhet të njoftohen me disa sugjerime e me pjesë të veçanta të kësaj teknike. Njofto personit dhe me tha me pajisin përgjësi se qka jenë krejt këto, kurse unike që ka bën pilates është kjo pjesa e springs që kemi përdore dhe më herët. Springs dhe me thonë kemi të bëjmë me rezistencen, kurse shumis në raste kur kemi të bëjmë aktivitet fizik, punojmë me rezistencë trupit apo punojmë me peshat të ndryshme që kemi një thejmë me kilogram, kurse këtu është me rezistencë, ku kemi rezistencë 100%, 50-75, apo varësisht instruktor është punë instruktori që dregon se si të vazhdojmë me tutje. Prandaj individi drejtohet njërën si të përdore reformerin që me qenë ushtime sa më të kapshme për ta. Për ushtrimet e kësaj metode të pilates nuk ka kushtëzim të moshës.
Të gjithë ata që duan aktivitetin fizik mund të dorëzojnë. Shkati lëron frymën, edhe ngrihet lart me frymë pastaj. Vazhdojmë. Lëron kusht, lart me frymë. Ne. Ushtime, domethënë preferon për personat shtapo për të gjithë. Por paraprakisht e preferohet mas pari me shiku se personi a ka ndonjë lëndim paraprak apo jo. Ka dikush që ka kufizimin e lëvizjes dhe nuk do të thonë që i bën mirë, do të thonë patjetër pilates. Ka dikush vjen me dhimbje kronike dhe mendon që me anti pilates edhe largon ato. Po jo gjithmonë funksionon kjo mënyrë. Atë preferohet do të thonë personi një me marr dritën e gjelbër prej mjeku që e ka, mande nëse mjeku i thot që në regull ju preferoj me ushtru atër pilates, atër preferohet që ai person të vazhdoj. Të mirat që vinë në shëndetin njeriu të nga ushtrimet e reform pilates janë të shumëta. Muskujt janë më të fortë, më fleksibel, më qëndrushëm, janë më elastik, ndihmojnë atë aspektin e zgjatjes së muskujve, muskujt më qenë shumë më të qëndrushëm, ne ndihmojnë në aspektin e motorik, dhe më thonë, pjesën që levizim të trupit më qenë më të kontroluara, më stabile, të kemi koordinim më të mirë të levizjes, të kemi edhe balans më të mirë trupor, të mani në ndihmojnë në aspektin e lirimit të stresit, ku me anë të aktivitetit fizik, ne dim që edhe lirojmë edhe hormonin që ndihmi më të lumtur, hormonin lumturi që themi ne. Në numër të madhë këto benefite janë edhe në aspektin psikologjik, si në çrregullimin e gjumit e ato të ADHD-s. Është shkencëtarisht e provuar që aktiviteti fizik, sidomos aktiviteti fizik në reformën pilates, ndikon shumë në uljen e nivelit kortizolit, por po ashtu edhe në rritjen e nivelit endorfinave që janë hormonet të knatësisë edhe hormonet analgjezik që ndihmojnë domethënë në cilësinë e gjumit, në rritjen e cilësisë së gjumit. Ndërsa sa i përket ADHD-s, ADHD-ja karakterizohet me hiperaktivitet edhe me mungesë koncentrimit edhe mungesë ushtrimit fizike, janë të njoftuna që duhet më koncentru në mënyrë që me i performu edhe na në këtu në reformë pilates fokusohemi po ashtu edhe në frymarrje që është një benefit i shtuar. Ushqyerja e shëndetshme është edhe një aktor tjetër me rëndësi për një jetesë të mirë. Mande, bën unazën, lëron pak trupin, disa fillon me ndihmë muskujt abdominit, ngrit nofullën, anash, lartë me duar, edhe kthesh qendra. Fillojmë. Ndikon në djegjen e kalorive tepërta, edhe sen i mirë është që nuk ka blokim do më thonë të një levizje me mbetë në një nivel të njëtë, po sen i mirë të reformer është më antë rezistencave, mështimin e rezistencave, verzioneve të ndryshme të ushtrimeve, mundë me shku të e sfidu vetër ma shumë, me shtu masë muskulare, këtë këto bashkë e regulojmë në qëllimet që i të shiron një klient me i arritë në fund, si në basë të ushtrimeve, ashtu edhe në basë të ushtimeve. Aktiviteti fizik, çfarë do lloj që të jetë, si fillim duhet të përshtatet me moshën, shëndetin edhe preferencat. Por, nuk është asnjëherë vonë për të adoptuar këtë si pjesë integrale të përditshmërisë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë, ne jemi duke vazhduar të diskutojmë pra për çrregullimin e vëmendjes apo ADHD. Delvina do të jetë ndalën pak nëse mund të rritemi me këtë problematikë nëse nuk e trajtojmë nga fëmijëria e hershme. Fillimisht, na po e dina që simptomat e para po fillojnë prej fëmijërisë të hershme, pastaj vazhdojnë, do më thonë, adoleshencë, po mosha kur kalon në adoleshencë, fëmija veç po pjekat ma shumë, po i den sjelljet e tina dhe po shkon deri te përmesimi i simptomave. Zakonisht me ADHD preken më shumë djemët, vilin me cik që preken më shumë djemët se vajzat, por moshat do më thonë që po arrin normalitikisht që po mësohen me këtë çrregullim dhe po bojnë jetë normale, apo duke i zbatuar disa metoda, disa objektiva që duhet mi përcjell gjatë jetës. Mirë, të vazhdojmë tutje tek trajtimi, metodat e trajtimit të përmendëm disa me Delvinën, cilat janë tjera? A ka metoda më të avancuara që tek ne do thotë nuk aplikohen?
Po, kryesisht si krejt rregullimet psikologjike kanë metodën me farmakoterapie dhe me psikoterapi. Në metodat e psikoterapisë janë disa, është ABA-terapia, është CBT, e po ashtu është edhe një metodë tjetër e re që ka përdorimin e teknologjisë në të, që është tensioner, të cilën vetëse kemi sjell momentalisht, nuk është e licencuar, është duke u punu në drejtim, po e kemi sjell në punëtoritë tona që janë bëj dje. Po ashtu që ka vlen që qysh me cek është që farmakoterapia në Kosovë nuk është e licencuar për përdorim. Shumica e stimuluesve nuk përdoren për kur po themi stimulem, se shumë prind munden me e keq kuptu edhe me thonë fëmija jam vetë se po është super i stimulum, që ka me stimulu ma shumë. Qëllimi është me stimulu zonat të trurit të cilat e kanë për detyr me e mbajt vëmendjen në një pikë. Përmes terapisë, do të thotë medikamente. Përmes farmakoterapisë. Farmakoterapia funksionon shumë mirë në vendet e tjera, statistikisht që është e njohur. Si duke një ose dy janë të... Në Kosovë, po, është përdoren vetëm dy stimulus, të cilët janë legal, do me thonë, në Kosovë, edhe të tjertë nuk përdoren as pak, as nuk i jipet mundësia që me ardhë derit e komisionet vlerësuese të barnave dhe përdorimit të barnave në Kosovë. Gjë që lënë për të të shiru, pavarësisht që farmakoterapia nuk është trajtimi më i mirë gjithmonë për trajtimin e çrregullimeve psikologjike. Psikoterapia është terapia kryesore dhe ajo që e bën ndryshimin. Mirë po, do të ishte një ndihmues i vlefshëm, po që se kishim pas të... Nëse kishim shku me dy metoda, do thotë edhe ajo, edhe ajo, besoj që edhe rezultati kishin. Gjithmonë ndihmon tjetra, dhe kompleanca këtyre të dyave kishë kriju një rezultat më të kënaqshëm, do shta. Për shkak se rreziqet e ADHD-s prej këtyre simptomave që na picekim edhe po doken shumë thjeshta, shumë bazike, jo diçka shumë e rrezikshme, mirë po, nëse shohim pi perspektivës një personi me ADD, nëse na nuk mundemi me kryer asnjë detyrë deri në fund ose as këtë intervistë deri në fund, na do të jemi jo funksional në jetën tonë të përditshme. Edhe ky jo funksionalitet ka me na u paraqitur si sukseset akademike, si në raportet sociale dhe në kretë të tjera, gjë e cila mundet me qenë rreziqe të tjera. Për këtë arsye është shumë e nevojshme që trajtimi i hershëm të bëhet edhe me trajtim të hershëm të gjitha këto rreziqe minusore. A mund ta bëjmë një jetë normale nëse jemi me ADHD? Nga perspektiva që jetër të shohim, jo vetëm të thotë në këtë perspektive negative. Shumë e knaqshme me thonë që ka shumë mjek edhe shumë biznismen të cilët janë të diagnostikuar me ADD. ADD-ja biles nëse shihet prej perspektivës e duhur është një dhuratë. Jo do mësë dëshmërisht, duhet me u pa prej perspektivës negative. Është një dhuratë për shkak se në mësën vigilitet më të madhë atë i personi. Nëse ai kontrollon impulset e veta për hiperaktivitet, vigilenca e ti do tjetë super e madhe. Krejt këto ndikojnë që me pas një jetë më të sukseshme dhe krejt këto menaxhohen shumë lehtë. Për këtë arsye duhet me pa të dënë dhe me largu stigmën mbi këto çrregullime. Në flasim për stigmën në fund, besoj një porosi do ta kesh, të flasim edhe pak tek problematika që mund të na shkaktojë një mos vëmendje apo çrregullim i vëmendjes në shkollë, në mësime, në cilat lënd mund të shkaktojmë shumë probleme. Çka do të me ditë mësuesit edhe prindrit rreth edukatorët, edukatorën, domethënë në kopsht, është që ADHD-ja është një çrregullim kronik që her pas here duhet të bëjnë rivlerësime dhe rishqyrtime të planit të fëmijës apo shkon gjithçka në rregull. Çka duhet me ditë mësuesi tjetër është që ai fëmijë që është me çrregullim të vëmendjes dhe hiperaktivitetit duhet të motivohet, nuk duhet të çortohet, por duhet të forcohen pikat e tij në të forta që i ka fëmia. Nuk duhet të çortohet në pranitë të tjerëve, por ta motivojmë që ai fëmi mundët me arritë diçka më shumë, me mos me neglizhuat fëmi, por me bashkëvepru së bashku me fëmijët e tjerë. Do thotë me qenë i barabartë, me qenë i barabartë, me të gjithë të tjerë të klasës, pikat e forta që mund të jetë. Me përforcu pikat e tina të forta, çka i ka dëshirë qef ma shumë, me pas pak empati ma shumë, do më thonë, mësusat me fëmijët që kanë çrregullin vëmendjes dhe hiperaktivitetit. Po. Tek stigma, të flasim pak, kryesisht prindrit nuk i dërgojnë është edhe për trajtim, mësuesit nuk i vërejnë, i qortojnë gjatë gjithë kohës, i bullizojnë, i neglizhojnë dhe i lënë, do thot, ashtu si që kanë qenë të pa aftë. Po, i lënë, edhe kjo është shumë e dhëmshme. Na veç nëse vendosim vetën në pozitën e tyre, kemi me kuptu krejt këtë qasje super të gabuar ndaj atyre fëmijëve.
nëse na nuk po mundemi me kryu një detyrë deri në fund, edhe prindi jo nuk po na kupton, në vend që me ndihmu mbi që ato, po marim kritika, na edhe si të rritur nëse marim kritika mbi qëfar do loj detyre, e kemi një far loj pak nësie mbi asaj kritike, qoftë konstruktive apo jo konstruktive. E tash, veç të konsiderojmë të një fmi cili inteligencën emocionale mëson më vonë, të një fmi cili halon nuk i ka kuptu emocionet e veta, nuk i den mi e mërtu mas pari, e le e ma të bëjnë darje në perspektivës vetë me tjetërin. Nëse na po i ushtrojmë presion hala ma shumë dhe po e frustrojmë që atë frustrimin ton, po e ndjelim të ata, nuk jemi të bëhë kur gjë tjetër për pos duke i dhenë një model sjeljeje. Edhe është qaj model sjeljeje që po dojna me e qute fmiu jonë, këto mbetit me vendosë. Po një qasje empatike, që shtë dhe Delvina, që është shumë e rëndësishme, jo veç për fmit me qregullime, për se cilin prej neve, është qasja duhur ndaj tyre. Këtë qasja na nuk mundemi me pas nëse na kemi stigmë se kush ka me kuptu që fmiu jem është jetë diagnostikum me një qregullim. Kjo është absurde dhe nuk perceptohet, është e pa perceptushme për komunitetin e profesionistëve shëndetësor. është diçka mbi të cilën mundet me u punu edhe duhet me u punu, e jo me u ushtru presion negativ mbi ta. Të njëjtin presion negativ e marrin edhe prej teknologjisë dhe rrjeteve sociale. Na pikrisht për këtë arsye po tentojmë që konferencën ta shohim në dy aspektet, edhe aspekti negativ edhe pozitiv të teknologjisë. Ka shumë aplikacione. Ka shumë aplikacione të reja, të cilat ndihmojnë organizimin më të mirë të ditës, alarmet, ka shumë aplikacione të reja të cilat munden me përdorë në të mirën. Imbajnë shumë përgjegjës, fëmijë. Imbajnë aktiv në detyren të cilën ata kanë për detyrë me kry. Kjo është ndihma që atyre ju duhet. Nëse është e letë për një prind që tja servoj telefonin, iPadin, laptopin, whatever, fëmisë vetë duhet me qene lejtë edhe me aservu edhe qëto aplikacione, pse më stiket, të pak të në tashe të provaj nëse iPhone ndjehet më mirë me këto aplikacione, jo me bindur që se cili fëmi këta ka nevoj për ndim, është tjetër që një fëmi vogël nuk mundet me kërku ndihmen për qka pi duhet ati, pikrisht për ato që ajnë nuk e din qka është duke ndodhë me vetën. E vërtet. Hajde t'ja japim në ndihmen për para se ajta kuptoj. Ne jemi të rriturit, t'i marim përgjegjësitë tona, edhe t'i japim ndihmën që fëmia, na e kemi përgjegjësi. Po, të flasim me Delvinën për fund, do të di cila duhet të jetë qasja, duhet të jemi shumë të mërzitur, ne prindrit kur e kuptojnë që një fëmijë juni është me ADHD. Zakonisht, të më thonë, prindrit nuk e marin edhe shumë mirë, të më thonë, kur identifikohet, të më thonë, që fëmija i ti është me qërgullim të hiperaktivitetit dhe vëmendjes. Prindrit do të i përforcojnë pikat e fëmijës, pikat e tyre të forta, dhe mos ta neglizhojnë punën, po të dërgojnë, të më thonë, të personat adekuat që miren me këtë qështja. E vërtet, jemi krejt në fund, doma që mund të na sjell një ADHD shumë shkurt nëse ke mundësi dhe për konferencën. Do ta bëjmë maksimumin të me kënë shumë shkurt. Edhe gjithsesi rëndësinë e konferencës dhe modeli që është marrë për të aplikuar edhe tek ne. Dëmet e ADHD-s na vetë se picekim që suksesi akademik mas pari ka me qenë dukshëm i ullur të fëmijët që kanë ADHD. Po më pas taj, po ashtu, një sukses akademik jo i duhur, një pavarësim jo në kohën e duhur për një person që është rrit, është tash duhet të studiaj edhe ai nuk arrin që t'i kryj obligimet e veta, po ashtu ka me qunë në ndjenja negative, të cilat bëhet një rrëth vicios, prej të cilit është e pa mundur gati se të dalim, që nuk ja vlen as me i cek simptomat e tjera që janë drastike, ekstreme në rrezikshmërinë e tyre. Për këtë arsye është e nevojshme shumë që më u trajtu sa më herët. Sa i përket konferencës? Sa i përket konferencës? Do zgjat dy ditë? Konferenca zgjat edhe sot, për gjatë ditës. Janë duke u mbajtur ligjëratat nga të ftuar vendore dhe të jashtëm, edhe krejt qëllimi i kësaj është të shohim perspektiva të reja të implementimit të teknologjisë në këtë çrregullim, në trajtimin edhe diagnostikimin e këtij çrregullimi. Më
si që thash edhe më herët, nuk mund të ikim prej zhvillimit e teknologjisë. Ta përdorim duke bërë pjesë të jetës tonë, por në të mirën tonë, duke mos i shkaktu vetës efekte negative të tjera. Kështu që po besoj që veç se është dhënë këj mesazh edhe përmes ditës së parë të konferencës, po vazhdon të jepet edhe sot, edhe kemi marrë perspektiva shumë të reja prej vendeve të jashtme edhe formës që ata e trajtojnë këtë çrregullim. Faleminderit shumë për kohën që ndatë me ne. Besoj që do të kemi raste edhe të tjera të takohemi dhe të diskutojmë tema të tilla. Faleminderit ju, Mileta. Jeni të mirëseardhur asdoherë. Të nderuar shikues, ju ftoj të mos ndroni kanalin, do të takojmë nesër me një edicion të radhës, por kaq të rëndësishëm. Ju përshëndes dhe ju dëshiroj një ditë të mbarë.